dalem pak tek takimi i rëndësishëm i presidentes Osmani, e cila do të marrë pjesë në takimin e 5-tetorit të Komunitetit Politik Europian në Spanjë. A ka gjasa shanse të takohet aty me Vučić? Normalisht që gjasat që takohen në kuptimin fizik janë, sepse ata do të jenë prezent në të njëjtin summit. Por me gjithat ka pas, si Dorela, dhe raportime edhe nga mediat mdha të huaja, që ka një tendencë, ka një tentim të bashkimit evropian, që në këtë summit të pretendojnë, të mundohen, pra që të kryojnë atmosferë të tilë që të kenë edhe një takim me zonjës Osmani dhe zonjës Vučić, në mënyrë që të diskutohet rreth asajt për hapat e me të tjeshme. Me gjithat, po them, gjasat nuk është se ekzistojnë edhe atë shumë, duke pas parasysh edhe qëndrimet që kemi pas nga të dy liderët, nëse kemi parasysh paka shumë edhe intervistat që ata patën për rrjetin televiziv amerikan CNN, që nëse i dëgjojmë paka shumë, dhe me thonë gjasat që të ulen në një tavolinë dhe po them, diskutojnë për gjetjen në një zgjidhje që do të çonte drejt asaj që të palët ulen prapë në dialog, nuk duken edhe as të mëdha, megjithatë është raportuar se do të ketë tentim nga Bashkimi Evropian, nga pjesëmarrës të vendet anëtare të Bashkimit Evropian që do të pjesë këtij samiti, që të zhvillohet edhe një takim me zonjës Osmani dhe zotit Vučić, që normalisht qëllim ka qetësimin e situatës, po dhe rikthimin në dialog të dyja palëve.